Knaqësi të ulltosh në duar të sigurta. Mirë po, pra, duke të vozitur me kujdes dhe shumë sigurt protagonistët të cilat i ndjekëm në këtë material të cilin sapo e transmetuam. Mirë po, knaqësi të them pra, është edhe më knaqësi që të kemë në studio dy gra police të njësisë speciale. E ato janë Merita Krasniqi, police në njësinë speciale të Kosovës dhe Eldina Kuci, gjithashtu police në njësinë speciale të shërbimit pra policor të Kosovës. Mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se gjetëm. Për ndryshe, Eldina është nga komuniteti Boshnjak, e cila jeton në Mitrovic, por e gatshme të jetë në detyrë në gjdo aksion e në gjdo pjesë të Republikës o Kosovës. Apo jo, Eldina? E vërtet është. Ndërsa, Merita, vërtet ja, jam emocionuar që ju kam në studio dhe gati sa harova të prezentoj. Sak, kush je, çfarë je dhe cilin role ke në shërbimin e njësisë speciale të Republikës o Kosovës? Falinderit për ftesën Afrodita. Unë jam Merita Krasniqi, vim nga Drenosi. Jam policë gjeneratës 2006. Fillimisht kam punuar stacionin policor Drenas. Në vitin 2014 kam kaluar tek njësitë speciale, ku pastaj jam promovuar me gradën e rreshterit, ndërsa vitin e kaluar jam promovuar me gradën e togerit. Aktualisht jam mbikëqyrës së togut tek njësitë speciale të Policisë së Republikës së Kosovës. Për ndryshe, Merita jeton në Drenas, por ku e fillon orarin e punës? Po si çdo ditë, si çdo zyrtar tjetër, edhe unë në orë 8 filloj orarin e punës, në kampin Vrella, në Slatin, deri në ora 16. Pra, nga viti 2006 jeni police, por cili është rrugtimi yt deri më tash? Siç thash edhe më herët, domethënë unë prej vitit 2006 jam police, fillimisht kam punuar stacionin policor Drenas, atje si zyrtare patrulluese, pastaj kam punuar një kohë në zyrën e administratës, në zyrën e operatives në stacionin policor Drenas. Në vitin 2014 kam kaluar tek njësitë speciale, ku fillimisht kam qenë si operatore në tag. Mas një kur jam graduar në si rreshter, kam filluar si mbikëqyrës e ekipës deri në promovimin me gradën toger, ku tash jam mbikëqyrës e togut. Momentalisht jam duke punuar në drejtorinë e njësive speciale tek zyra operative dhe resurseve. Si është thjesht togere? Edhe sigurisht gjithë këtë rrugëtim e ke bërë me merit. Absolutisht. Është nder, privilegj me kompjestare pjesëtare policisë Kosovës, për ma tjepër kërë i edhe gradvune. Dhe, Eldina, ti që është në vitin 2002, pra, je me uniformën e policisë së Kosovës? Po, dhe me të në 2002 të s'kom fillu punën, one kom punu 2 vjetë, si njësi inteligjencës, tani kom kalu forenzik, 2 vjetë. Mas tani, 2004 të kom kalu si njësi speciale me punu, deri me tani. Dhe është në vështirë si njësi speciale, të shpjesi njësi speciale, apo? Në fele mesh, për gjithdo, do me thonë, për gjithdo fama nuk kon... Pak vështirë? Pak vështirë, po tash me kohë, prej tash normale. Na, tash para pa, gjithdo moshkë. Në gjithdo djallë, pra, që normal, është si kolegë tuaj që i keni atje. Po. Ndërsa, pyetje për të dyja, merrni pjesë në gjitha operacionet ku kërkohet angazhimi njësisë speciale? Absolutisht. Në të gjitha operacionet të cilat janë planifikuar dhe kërkohet angazhimi njësive speciale, ne të dyja të marrim pjesë. Eldina? Patjetër. Nuk hezitoni asnjëherë? Normal, na jena kyçën çdo plan operativ me kolegët tonë. Po. Edhe jam krenare që jam pjesë së njësisë elite. Ndërsa kolegët tuaj meshkuj apo dhe si tuaj. Ju kanë, janë përpjekur ndonjëherë t'ju kursejnë në një aksion duke ditë, duke thënë jo se këto janë vajza, janë grave, mos i përfshim në një aksion të caktuar, sepse është shumë i vështirë. Jo, nuk kemi pas asnjë rast, por shkak se përgatitja fizike edhe jone si pjesëtare të njësive speciale, na ka bërë me tregu vetën që edhe na dim me u angazhu në operacionet me rrezikshmëri të lartë në gjithë të regionin e, do me thonë, në gjithë teritorin e Kosovës. Po, Eldina, si erdhe deri te vendimi për të bërë pjesë e shërbimit policor të Kosovës? Ka qenë ëndra jam. Shumë kom pas dëshirë me konë në police, po ma shumë ti kom pas qef me pas
Me konë në policë njësi speciale, njësi elit. Eldina, kërkojmë falje, regjia më njoftonë se nuk jeni duke unë dëgjuar. Ne vazhdojmë bisedën me Meritën, pra një ta pytje është, si ke ardhur deri te vendimi për të bërë pjesë e shërbimit policor të Kosovës? Dëshirja e madhe për të qenë më thonë pjesëtare e policisë të Kosovës, dhe duke pas parasysh që është institucioni besueshëm, kam vendos me qenë pjesëtare e kësaj organizate. Dhe sigurisht para se të marrësh vendim, ke pasi ide, pastaj ke diskutuar me familjarët. Po gjithsesi. Por para praktikisht në vete, çfarë ke thënë vetes ose cili ka qenë momenti që ke thënë Merita duhet të jetë police e Kosovës dhe pik? Ndoshta vetë misioni i policisë për të qenë afër qytetarit, për të mbrojtur qytetarin, më ka bërë që me vendos me qenë pjesëtare e policisë Kosovës. Sigurisht në atë periudhën në kohën e luftës, ju keni qenë vajzë e vogël, vajzë e re, dhe mund të ketë qenë ai motiv, sakrifica që keni bërë, vujtje që kemi kaluar, tortura që ti t'jesh në shërbim të vendit në një farë mënyrë të japësh kontributin tënd për t'ia kthyer vendit, dashuria për atë vend, të ka bërë të veshësh këtë uniform që patjetër që sikur se ti që je krenare, jemi edhe gjithë ne krenare me këtë uniform dhe me shërbimin policor të Kosovës. Pikërisht, faleminderit shumë. Do më thonë, ka qenë kjo motiv për ty? Po, edhe kjo ka qenë motiv. Po, ndonjë rasti veçan? Mbi të gjitha, thash, dëshira për të shërbyer qytetarëve, më ka bo për me unë ka dru në policinë e Kosovës. Kthehemi te Eldina edhe një herë, pra Eldina, si erdhe deri te vendimi për të qenë pjesë e shërbimit policor të Kosovës? Tregova se ajo kon edhe kur jam kon e vogël, çet komandru me kon në uniform. Kom pas po shumë dëshirë, edhe normal që tha të gjerja për me të shërbi, do me thonë poplit tonë. Ka qenë knaqësi, si knaqësi, normal që ka qenë knaqësi. Ka qenë i vështirë vendimi? Fillimisht u konë shumë vështirë. Shumë vështirë, but për fillimi u konë shumë se do me thonë që u konë jo, du më shprejt ndryshe, po zdi bashkëmirëshe. Ska lidhe, një kemi mirë kuptimin të uaj. Do me thonë shumë vështirë u konë. Me vendos me qenë police, po dëshira ma e modhe. Normal. Ka triumfuar dëshira dhe prangaj sot je me shumë vite. Sa vite po të bënë që je në shërbim të përë? 19 vite shërbimet. 14 vite punoj si njësi speciale. Do më thonë, mirë po vazhdo në tjesh tutje? Normal, shpesoj. Shpesoj. Dërsa, të kanë paraqyruar rrethi, familja, kanë thënë që është punë e vështirë që një vajzë të jetë police? Familja jo, familja më ka bështet gjithë, po mentaliteti, fillimisht, do me thonë, fillime, u konë për police, me qenë police, femën, u konë shumë vështirë, po tash me koha, është. Ndjeni të barabartë me kolegët tuaj? Normal. Na jena njëjtë një familje, në vllaznie, nuk e kur farë dalimi nda i femën se moshkuj në ena. Po, kolegët tuaj, kanë paraqykime? Rini bashkë, do më thonë njeni gjithë barabartë, ka ndonjëherë ndonjë një paraqykim mes kolegëve tuaj, meshkuj? Apo është një marrëdhënie, një bashkëpunim, një kolegialitet i sinqertë ndërmjet jush? Ne kemi një marrëdhënie shumë të mirë dhe respekt të ndërsjellë mes veti, edhe me kolegët, do më thonë meshkuj. Faktikisht, do më thonë, mbështetja tyre e pakrahasueshme na ka ngritë neve tash këtu ku jemi dhe na bën që me vazhdu me qenë pjesë e njësive speciale. Vajza, vërtet ju admiroj sepse është një punë me përgjegjësi të lartë. Një përgjegjësi, një në veçantë në mesin tonë mund ndoshta edhe të paraqitet dhe të thuhet se kjo është punë burrash. Si e vlerësoni ju? Për që janë gratë më të përgjegjshme nuk diskutohet. Mirë po, këtë përgjegjësi e keni përkthyer sigurisht edhe në angazhim, në punë, në forcë, sepse ti je policë, mbase duhet pak edhe forcë.
Absolutisht, do më thonë një gjithçka duhet me dashur. Para se gjithë tash forca e zemrës, guximi i zemrës, i brendshëm, pastaj edhe ajo forca fizike. Mbi të gjitha, do më thonë është ajo dëshira. Po na edhe si pjesëtarët njësive speciale në baza ditore kemi ushtrimet, të cilat do më thonë na përgatisin për me mujt më ballafaqum me detyrën teren. Për pas ushtrimeve ditore, ne kemi edhe testet periodike që bëhen 2 herë në vit, për me mujt me qenë pjestare, dhe më të njësive speciale. Në është atë përgaditja fizike, në ka përgadit që me mujt dhe më tonë me vazhdu tutje. Do, gjdo dit i keni, atëherë kër nuk jeni në ndonjë aksion të përfshira, ju jeni duke ushtruar, gjithmon. Duke mbajtur në kondicion forcën tuaj. Gjithmonë, ne kemi dhe më të një plan vjetor, që është për njësit speciale, për ushtrimet fizike, taktike, dhe në bazat ditore, kër nuk jemi të angazhum, dhe më të një, ose jemi duke bo ushtrime fizike, ose taktike. Eldina, ku i zhvillon ju ushtrime, ti? One jam njësi speciale, dhe më të një vitruviz, kam për Belveder, e kina salën për ushtrime. Jeni shumë veta që kur e njësi ditën, pra një ditë e jotja, po, si duke? Po, na jena 4 togje dhe do me thonë, zdo të deti ko togu. Ushtrimet e ushtrime? Do me thonë, na jena barabar, shkojmë bashk, bojmë ushtrime. Forta. Kina instruktura shumë të mirë, i përshëndes. I përshëndes ju edhe ne të gjithë. Dërsa për ty, Merita, janë të ushtrimet fizike, do njerë të vështira, të lodhshme? Jo. Jo, në fillimisht, fillim kërë e inkuadru të njësi speciale, normal që kanë qepa kësat vështira, mirë po me kalimin e kohës dhe më thonë, ne jemi përgadit për këto ushtrime dhe të shia shto i kemi sikur hobi në baza ditore. Pa tjetër se në fillim mund të keni pasë në do njërin nga ushtrime në vështirë të bëni? Po, ka pasë ushtrime. Se të për të dhënë testin dhe për të qenë pjesë e këti shërbimi policor, është da shërpune madhë të bëhet. Absolutisht, janë disa ushtrime që në fillim për njëve kanë qenë vështira, po me kalimin e kohës të ushtrum baza ditore dhe më të kemi arritë edhe ato me përvecu edhe nuk kemi nëjë problem të shi. Sa orë në ditë ushtroni? Po është me orarë që minimum dhe më thonë me pas 45 minuta, minimum, mrena ditës. Dhe sot, për shembol, jeni ardhur këtu, sigurisht, po mos tishit këtu tëftuara në studion tonë, do tishit në orarë të punës. Po. Si du t'a filoni ditër sot? Zakonisht, shkojmë punë në ora 8, do më thonë si që duhet me shku gjithmonë pjesëtarët e policisë Kosovës, në ora 8, na që jemi do më thonë kampin në Vrella, këtë në Slatin, e kemi orarin për orës 9 me dalë në ushtru, fillim i shofim nëse kemi shkresa, dokumenta që duhet, do më thonë një krymi për cilë, vashësish për kuaj është qëllimi që duhet me shku ato, pas taj do më thonë shkojmë, ndrohemi, veshemi, dalim në ushtrime, këthejemi, pastrohemi, se atë mërë në kampi t'i kemi, dhe më tonë edhe dhomat, edhe banjot, edhe... Janë kushtet e mira? Absolutisht. Merita, sigurisht, fatë që e nisni ditën duke bërë ushtrime, mirë po, atëherë kur s'keni ushtrime, që farë bëni, cilat janë detyrat e tua, si të gjere, cilat janë përgjithësit e tua, si të gjere? Ne gjithmonë jemi duke bërë diçka, nëse se jemi të bërë ushtrime fizike, jemi duke bërë ushtrime taktike. Në më tonë, në baza ditore është program, është orar ditore që nëse si t'u bo ushtrime fizike, duesh me konë t'u bo taktike. Në ditë regullta, fillon punën në orën 8. Mirë po, në ditë të cilat duhet të merë një aksionet të ndryshme, sigurisht puna juaj nuk ka orar. Po. As kur njës, as kur përfundon. Jo, nuk dhjet, as të njëherë, dhe më tonë, as kur fillon, as kur në baron rarë jun, ka rast, dhe më tonë që duhet të ndre të natës. Është regull që telefonin do të më konë aktiv për me mujtë me pranu thirin. Nuk arsje, telefonin më kam vetër pa bateri. Nuk është. Nuk arsje. Ato arsje nuk, dhe më dhe nuk merën parasysh. Atëherë, po e mendojmë, se ju mund t'jeni nëna, bashkëshorte, familjare, krye familjare, pra të një familje. Dhe ashtë e vështirë, për shembol t'jesh police, mirë po një posisht edhe t'jesh bashkëshorte, edhe nën e familjeve. Personalisht, po mënoj që nëse një profesion e danë, gjenë ko edhe për profesionin, edhe për familjen. Do më thënë, motivon që edhe gratë të cilat mund të kemë familje, mund të inkuadrohen. Absolutisht. Në njësin specialin veçantë, sepse
Unë bile shvizoj rastin, shvizoj rastin, që nga kjo studio mi bo thirje kolegive tjera, njësive tjera që me provu me qenë pjestaret njësive speciale. Po, pse u gradove në këtë gradën të gjere? Po, mbrenda institucionit tonë, do më thonë, është... Insistove ti? Po, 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 është një procedur, do më thonë që të krejta ta cilët dëshirojnë me avancu, mund ju ipet mundësia, mu më dha kjo mundësia dhe e shfrytëzova. Dhe cila do t'jetë grada radhës që e ke për synim? Unë pretendoj që minimum me qenë majorë në pension, po të ashtë i të shofim të marrë njërë kapitilit. Dë vazhdo shtuke. Po, mund a thoni që të dyja në përmenë ndonjë aksionës, është e lejuar, sigurisht, që ka qenë shumë i vështirë dhe ju keni qenë pjesë e ati aksioni bashkë me kolegët tuaj. Afrodita, të gjitha operacionet ku kërkohet angazhimin njësive speciale në natyrës me rrezikshmërinë të lartë. Dhe nuk kisha me veçu ndonjë një, sepse do... Të gjitha janë me rrezikshmëri. Të gjitha janë me rrezikshmëri të lartë. Dhe duke pasur pra këtë parasysh, Eldina, të kanë thënë ndonjëherë familja që ky profesion është ka pra rrezikun shumë të lartë dhe mos rrezikon veten. Pa, edhe për të humbur jetën, sepse sigurisht kur jeni futur në këtë njësinë veçanti, e keni pasur parasysh sepse pa tjetër, mund po, të jetë rreziku deri edhe në këtë pikë. Normal, do me thonë, kom pas shumë, do me thonë, probleme, në fillim, po jo që nuk kanë pas qef me qenë police, po u konë riziko shumë i ma. Dhe kanë pas frikun se mos po e vendohë. Po, normal, vetëm për që ti arsuje, po dëshira jem, one gjithë kom pas qef me konë. Kusht ka thënë më shumë jo dhe kusht ka thënë më shumë po shko? Nona, nona, ma shumë ti ka pas frikë, dhe me thonë, a vëllaznia, kolegët, shoqënia, gjithë më ka... Kanë motivuar? Gjithë më kanë motivuar. Po ty, Merita, kusht ka thënë? Mos sepse është vështirë për ty dhe shko se ti mund t'ja dalësh. Edhe për mund, dhe me thonë, kanë qenë nona jo që ka pasat frikën që... Dhe me thonë, gjithë mund, në din mund, dhe mu balafaqu me rreziqët. Përkraje më pështetje më të madhe një kam pasë në motrat, cilat gjithmonë i kam pasë krak. Qëfar profesionës kanë? Ato nuk janë në shërbime policore? Jo, jo, jo. Kanë profesione me rrezikshmëri të lartë, apo jo? Jo, jo, jo. Jo, jo, po ato asë di kam pasë gjithmonë pështetje, gjithmonë adin jëmë konsultu me to, dhe gjithmonë i kam pasë përkraje. Në fillim e nona ka qenë ajo që ka ezitu, po me kalimin e kohës është mësu edhe ajo. Sigurisht ashtë i gëzot sukseseve tua. Absolutisht, si çdo prit. Dhe ju kujtohet dita e parë? A hedhja atyre kapelave kërini bërë pas pranimit në shërbimin policor të Kosovës? Êshtë vërtet emocionuese? Êshtë emocioni pa përshkryshëm. Një komend, një diçka që të kujtohet nga jo ditë, që të dyjave? Apo janë për shumë vite dhe tash gjithë të ditë për ju e interesante dhe emocionuese? Nuk ditë, mu për shambull unë e kujtohna ditën e parë dhe me tonë kërë i kom. Fillu me qenë police, jam konë shumë e gëzushme, me uniform, me tonet, jam që 20 vjetë gati, edhe ende jam përkujtona me njëtën emocione si ditën e parë. Po, dita e parë, kërë keni dalur në teren, ju kujtohet? Po, kam qenë trenas. Dhe ka qenë ndryshim, adi për mu shumë i madhë, për njëtën kohë dhe krenarë. Normal që është një ndjenje që nuk mund është më përshkru, është emocion që është përjetu një herë, për që normal që se harë ngorë. Rëndom, konsiderohet që vajzat, femrat, i kanë jo shumë në mërak këto ardë, por për juve nuk ka qenë pasi. Në fillim, kur kam shku në akademia, atje ka qenë diçka e frikshme, të mërshme me parë, për mu personalisht po flasë, po me kalimin e kohës, kur mësohësh dhe më të në njërë profesionale me përdorë armën, atërve nuk e pëse frikohësh. Dhe më thënë një mësuar edhe me këtë. Absolutisht. Kjo të regon që pavarësisht gjinis, asë një profesion nuk duhet t'ja vëmë vetës barjerë. Pavarësisht që mund të mendohet në mesin tonë se një police fort ose arritur mund t'jetë vetëm mashkull ose vetëm burë. Asë njëherë, asë njëherë. Ndonjë një gjarë, apo moment interesant që mund të ndani me ne, që du të akujtoni gjithmonë. Qoftë nga takimi me qytetarë, kur keni qenë në qytetë, qoftë ndonjë urim që u kanë bërë, ose ndonjë koment, ose ndonjë përqafim, sepse
ju keni pra shumë vite karrierë dhe në veçanti në vitet e pas luftës, ka qenë një emocion I pashpjegushëm nëse e ke takuar një police me një uniform të Kosovës. Afërdita natyra e punëve së tonë, njësive speciale, na bën që nështë në baza ditore me pranu, urime, me pranu, lavdata, edhe normal që të bën me uni krenar, që mund është me shërby, edhe mund është me realizu andra të qytetarëve të Republikës Kosovës. Për ty, Eldina, të kujtohet ndo një koment që të ka dhënë dikush? Çdo ditë. Për dukje, për komplimente, për gjësë, si police, si person, tjera. Ti këtheme pak edhe ditës e gruas, pasi që jemi në ditën e gruas, në ditën tërkomtare, dhe basi arsye, pse jemi sot këtu, kemi 1 milion arsye, për t'juftuar juve mirë, po njëndër arsye, pra, ishte kjo edhe ditë tërkomtare e grave, që të përqoj mesajin tek vajzat dhe gratë e reja, që nëse duan të jenë në shërbim të policisë, në shërbim të qytetarëve, të mos hezitojnë të zgjedhin profesionin e policës. Absolutisht. Është profesionin ndershëm, me përgjegjësi. E vërtet. Unë I bëj ftesë të gjitha vajzave që të provojnë me qenë pjestare të policisë të Kosovës. Për pas që është krenari, dhe më thonë është edhe ndirë me qenë pjestare të policisë të Kosovës. Njëherit edhe shfrytëzoj rastin, mi uru që ta nonave, motrave, urimet e të marsin. Edhe femnave, normalitikisht, edhe mas por juve. Falim dirit edhe unë ju uroj që vërtet kjo dita e të marsit tjetë dit reflektimit të gjitha grave, mirë po edhe burave, që vërtet se cila bur dhe grua, se cili qytetarë të ndihemi të barabartë në Republikën e Kosovës. Normal. Dhe ndihemi ju të barabarta. Në mesin tuaj, në familje, në shoqëri, mes miqë, se mes kolegëve e thatë që ndjeni absolutisht të barabarta. Dhe nuk keni hezituar asnjëherë të thoni jo, nuk mundem këtu sepse mund tjetë rreziku shumë I lartë në aksionet të cilat I ka ndërmarë policia e Kosovës. Si që thash edhe më herët, në gjithë mundë më tonimi trajtuar në të barabartë dhe e shojmë vetëm të barabartë. Ju vjen keq ndonjëherë kur t'ju thonë që jo se kur duan t'ju kursej? Jo, s'kemi lejume nga kursi. Dhe më thënë, dijeni kështë, t'ju thonë që jo, nëse keni kuptuar në këtë formë, më të dobta dhe nuk duan të marrë në gjithë monë. Ju përfshina ato aksionë. Në gjithë monë e kemi pasë për krajën, t'ju fillu prej bishqyrsave drejt për drejt, dhe rritë tek drejtori policistë Kosovës. Kemi pasë për krajët dhe më thonë të pa shoqë. Ne folu më shumë për kolegët me shkullë, mirë po në mesin tuaj ka dhe vajza kolege që keni. Po, ka dhe vajza. Janë kështu kaq të zonjat sa ju? Ma të zonjat sa një. Do më thënë ka vajzat të zonjat në shërbimin policuar të Kosovës, që nuk hezitojnë dhe nuk e kursejnë vetën, për siguruar se cilin qytetarë në teritorin e Kosovës, apo jo? Po, mesin tonë dhe më thënë ka dhe boksere, karateiste, më thënë ka të ndonjë qytetarë të kështu, ose mishtë? Sepse duke pasë e parasysh edhe fortë të në fizike që tashma I keni. Ndo shta me batuta në njëherë ashtu, si kur kanë shprejet të figën, po jo, për gjithësi nga respektojnë shumë. Ju I kërcënonin kuptimin pozitiv që mund të lënë një mua betë, sepse mund të vinë shpreje forca juaj fizike. Kjo të regoni vendin që më thënë mos që... Jo, nuk e ndodhështë. Në vend nuk nga bënë të forta vetëm armët që mbajnë me vete, mirë po, ju bënë forta dhe zemra dhe gudzimi. Por me posë armë, ndosh me posë edhe zemra dhe forë. Dhe më thënë, ata me zemrë të topët, nuk duhet jam sënë kësaj pune. E vërtet. Vajza, vërtet, knaqësi të bisedojmë së bashku, të shirë për të biseduar e përseduar sa më shumë që tjetë e mundur me juve, mirë po këtu kemi minutajën të cilën duhet të ndërpresim e me knaqësi unë do të vija në mesin tuaj. Për gjiruar një ditë tuaj janë se si shkonë dhe që farë bëni gjatë një dite në njësitet juaj në të cilat ju shërbeni. Afërdita, falimderit shumë për ftesën, ishte knaqësi me qenë në studio televizionit 21, shumë falimderit. Faleminderit shumë, që më keni vëtu, që në keni vëtu, që do me thënë televizioni shumë I mirë, edhe jom shumë krenore që jom një musafire kësë. Eldina, krejtë për fundë, është I vështirë, Merita? Pasë se ka gradë më shumë, apo jo? Së po të më dëgjonë kjo, veç me mua. Nuk isha përgjithë, së vitë.
mund të ketë pasoja të tjera disiplinore apo na jena maspore shok, shoqet dhe na jena kret barabar, punë është punë, a do të thon aty kur ka vend për kritika, pra normal aty kur ka vend për shigjerime dhe lavdata sigurisht. Atëherë faleminderit edhe një herë vajza, juve shikues të dashur, sigurisht. Faleminderit që qëndruat edhe me ne.